Të gjithë ne dim se në veprat e fishtes kemi dhe satire, e cila si të gjitha veprat tjera të tia mbeten gjithmonë aktuale. Prandaj, në interpretim në aktorëve, Paulin Ujka e Zët Noja nga Shkodra, të përcjellim nga vëllimi Anzat e Parnasit, komedin me një akt kontrata. Të rrë. Çfarë ftofti? Jo, e kam unë. A ti ke të? Ja, dia mirë. Ne madje mirë, zot nit qoft. Mirë se vjen. Apo ke ftoft? Po. Sa dush. A don me blej? Mas i zjerëm s'po kena me u dze, po ta shes një ado edhe lirë, po lip sa desh, se sa t'kesh deshirë, se po ta nap me gjithë fund qeks. E gjo sot ka kene i leks, po ti edhe s'kruftin dhe me mashit. Po mor po, sot ma dje kena orë ndit, që me dasht me rënu gjall, e mos me met ashtu krejt në gjall, por me u kap si do në breg, do të qesi njërit ftoft, edhe zhegë, edhe dru se me taj nuji. Ja. Atë fjallë ti, mas ma thuj. Pse? Se po met, du thonë shumë, me shtip shkroj që ke qinë në Shkodër. O aty të rritë kuleta lodër. Po mor po, me fatura bojzlish po. A, e kam rodin bastan gjish. E qa? Kastarveca skepë së pëshetë. Se ty shqipshoja e di se qëtë sa me hangër edhe me pi kam kur si se di. Besa jo mërë e sa ma dak, vëse ti po ban qardak punën teme me kopala. Vëse qka, me uj e prala, shiten petla, as nuk zihet qorba. Edin luga qka ka vorba, hajde ti po thu se vetë, kam mi kam, por i kam pështet, kam mi kam, e tu i ba loder, me shtip shkroj që i kam qilë në Shkodër, po, ata shes. Po, ta shes, po ta nap me gjysë pahit. Se kam blej prej dorës ustahit. Masumut prej dorën e do fjallë. Po ta shesën për manaj ti bënë. Ni herë se ku duve donë. Një ato lajme në për gazeta, që ndasht i rrënë, ndasht vërdeta, që po dalin gju shqiptore. Aftu i me mpi që po parë. Jo mos e këtu unë për shpirt parëve nuk kam dalë, po prej shqiptarve sa shkrimë vinë marë me futë në punë makinerinë, kja puna. Vinë sa vinë, po vetë thaj fjallë se këtu kur gjo nuk e s'falë. Po qëmë. Që, edhe unë më i faqja borë, sëtë të ti këtu ka morë me t'i shtinë ndorë dë pare. Dëtë më botësh dë kongë shqiptare. Mirë se të pruni përënia, pse që besa lumë zëtënia, më lypen sëtë, do me të likë, për me i që një fabrikë, ku do bërgjë e kam të thellë. Kemi u do me të mene. A falim e dhe. Se libre jemi herë, si të dollë, e si të shqitet unë, po fjallë, por ty kam me të lonë, e ndësh për shnio e dërzonë. Jo. Për dërzan nuk ashtë nevoja, vështë po të thamë se ty shtyp shkroja, për pare s'ka me të pritë, dirë sa libri jo tjetë qitë, por sa libri tjetë shtampu, pare ti ke me i pagu. Po mërë po, e vitë po thamë po unë, pare nuk kam me të lanë, po ushinë këtë liber. Ka proli, ka kandiber, ja mërë zëtë njësë, a gjaja fjallë. Masumë dje, sa javë thumë, kanë me shku, po shqitë libri, si du me botu. Sa javë thumë, ti thuj sa vjetë, edhe shdi bile ashetë. Ja, sa vjetë, vërë zëtë, masumë, se po shko kanë shumë, të mujë. Edhe libri ka më shqit, së unat shqip e kam qit. Po ti pësha shqip mërë, pra naj nuk shqitet, ashtë në shpejt si ty të gjitet. Leqi libri nuk shqitet shpejt, e se shpenzimet nuk djerën krejt. Po ndri, dru edhe një fjallë,
Dru me dal dje me fal, e me da der për der, dru s'ta din kërkush për ner. Ka që kanë zel, shqiptar me knu, libra shqip që ti po më dhu. Ni, edhe dikja, mos me ta tjerë punën për të dhu, ni e i hirë se qaj ka nuh me një libra shqip domnocit. Domnoc? Domnocnika. A po? Kur kje gjaku, historinë e kish pa shkru, edhe e botoj, Zniku po në Europë, jo ma shumë, po 500 copë, edhe e qiti, në gjaj fjallë, ma. Jo me e qitë, ma. Po me e falë, po adin disa vjetë ka shku, që se libri kje bëtu, e dhe që shë falit kje maru, plët 22 motë, a mërvesh zëtnia jote? Sa the? 22? Po mërë po, po të thamë unë 2, e pra i liber, ka pas gjas, mos me nejë shumë më të nërthas, por pse shqip kje historia e beutenja nërsegjia. Nërsegjia, nërthas, zdi ta manë ku e ka pas. Ma, ma sotje, thamë kje mosha e, për që u shqipe sot ashtë zi, e liberin tëmë ka me vande. Mosha e re, thot ashtë zi, për gju shqipe për atë dhe. Banë po bandi me më në balë, se që besa të shmet në zalë, edhe trapi ka me të lanë, keme u thasi cungë miranë. Shkam që të bëjë. Si t'ja bëjë, bro? Pa, no, pa, butu. Ma lënë këtu mu. Qaj i herë se qa ke shru? Po doj milin edhe krunën, ma sa në i shef puna punën. Hajt fërë i përës.